Mi kthehemi në studio të flasim për rastin e Fredi Belerit dhe zhvillimet e drejtësisë. Unë kam në lidhje të drejtë për drejtë kolegun gazetar Edmond Gurri. Edmond, shumë faleminderit që jemi ne. Shteti nga Athina, faleminderit për sot. Ndërkohë, do të kemi paralelisht edhe avokatin Edmond Petra. Avokat, shumë faleminderit që jemi ne. Nuk e di nëse e kemi ende avokatin apo do të presim edhe pak. Mirë, oke, vjoj me Edmondin, se i takon zhvillimin e sotme. Edmond, patëm një leje të aprovuar për Belerin me qëllim që të betohet në Strasburg, në një seancë plenare që zhvillohet në Parlamentin Evropian. Në gjithë atë, e pam Belerin të drekonte në informe me kryeministrin grek Kyriakos Mitsotakis. Çfarë shkruan mediat ditën e sotme? Ardhja e lejes së Greqisë dhe më saktë marrja e lejes për të betuar si eurodeputet tashmë në Strasburg është lajmi i ditës në greqisht, lajmi kryesor. Të gjithë mediat greke, por jo vetëm ato, madje pamë agjencitë të mëdha si Reuters dhe shumë të tjera, të cilët ishin në aeroport për pritjen e zotit Beljeri dhe për të marrë një deklaratë apo për të pasqyruar ngjarjen e Beljerit, pasi është një rast specifik. Gjithsesi, zoti Beljeri erdhi, u prit nga të afërmit e tij, nga simpatizantët e tij të Mercedes votues, sigurisht nga disa figura të larta politike, të cilët i kanë qëndruar në krah dhe kanë mbështetur çdo moment atë. Tu përfshim figurat më të fuqishme, më të themi kështu, MNZ të Demokratisë së Re, që kanë qenë dhe kanë pasur postë të lartë deri në ministra. Po ashtu që edhe takimi që ai zhvilloi më pas me zotin Mitsotakis, kryeministin e Greqisë, ku zhvilloi një takim rreth 40 minuta dhe gjatë në momentin që ai arriti në aeroport bëri deklaratë për mediat. Dhe se i takon po themi interpretimit që kanë realizuar mediat, si është parë gjithë saga Beleri në thonjë dhe a ka patur komente për betejën e re zgjedhore që do të zhvillohet nimar? Për momentin betejën e re zhvillohet nimar nuk ka marrë thuajse spak vëmendje dhe ndoshta janë artikujt që numërohen apo reportazhe që numërohen me gjysmë të orës, pa nuk ka asnjë intensitet, asnjë lloj interesi i të krahasueshëm me fenomenin Beleri, pra janë të gjyra të fundërta. Nga ana tjetër, ai që merr vëmendje, vërtet merr vëmendje, është zoti Beleri, i cili të paktën ditën e sotme ka qenë si tashmë herët në fokus të vëmendjes në të gjithë, ku ka bërë një deklaratë në aeroport, vetë zoti Mitsotakis apo më saktë pala greke e ka parë titull si një fitore të saj, si të ysnin ndaj palës shqiptare për të betuar zoti Beleri. Nësa nga ana tjetër, po t'i referohemi deklaratave të Athinës zyrtare, kanë qenë shumë të reduktuar, shumë me tonë të ulta, kanë qenë thjesht, ma di do të lajt në kuplimin e saj, duke marrë parasysh që farë deklaruar të kaluar dhe mësatë të Beleri. Oke, nërko, Edmond, se dakon, po themi edhe ardhëmërisë asaj që pritet të ndodhë. Nërko, qëfar beson se do tjetë fokusi i Fredi Belerit në Parlamentin Europian, duke patur parasysh gjitha deklaratat që i ka bërë gjatë këtyre ditëve? Gjoj, Evropa nuk, Brukseli, Evropa, Strasburgu nuk është as Athinë zyrtare, as Tiranë zyrtare. Kjo është treguar, është fakt. Evropa ka tjetër intensitet, ka tjetër mënyrë funksionori, ka tjetër, ta themi, sistem demokratik, ku zërat nuk mohohen, por duhet të sqarojmë një gjë. Të gjithë ato deputet i përkasin një forcë politike, por ka një portofol specifik me cilin merren. Dhe nëse i përmendim këtu atë që zoti Beleri ka thënë nga hera, pra të vetë minoritetit grek në Shqipëri, do ta kaloj në Strasburg, nuk besoj se do ketë vëmendjen e duhur, apo Strasburgu do ketë në thonjza oreksin dhe dëshirën të merr me çdo, kur e dim shumë mirë që e gjithë Evropa në fund fundin e gjysë hapet një çështje në temë të tillë, ka probleme me disa vetë që çështje që e quajnë të kaluar tashmë është prapa vetë dhe nuk do ketë vëmendje. Mjafton të përmendim këtu eurodeputetët që ishin shumë në numër të reagimit të artë, cilët morën një hovë, një mëndësi shumë madhe, tentuan të ngrenin zërin në Bruksel, por në fund të ditës askush nuk do të përmendim atje, jo vetëm që nuk morën vëmendje tur, po thjesht në fund të ditës u votua nga Parlamenti Evropian dhe u dorëzuan drejtësisë greke. Edhe rasti Belerit i tillë. Dhe këtu mund të them një rast, për shembull, një thënie që ka rëndësi për ta cituar. Ai ndër të tjerat deklaroi në aeroport se himalajët kanë nënën Greqi. Pra një deklaratë e cila është vërtet nga një pyetje të madhe, ndoshta edhe jo provokuese, se pra
nëse himerët kanë nën Greqi, ky është pyetja që njërit për disa bën një eurodeputet, ashtu që kanë dëvani deputet i zgjedhur, i cili shkon për të betuar, është linja politike që ndjeki Demokracia Re, është pozicion i Athinës Zyrtare, pra ka diçka shumë të tej nga ajo që sipërdorim sot, ndërkohë që ishte në objektiv zgjedhja e Tbilisit si federal bashkie, dhe sot kemi një deklaratë shumë herë më të avancuar, pra shumë herë më sfiduese. Pra dhe dhe më janë pyti që pritë për të parë në vijim se të reagoj politika greke, qeveria greke, Athina Zyrtare, apo pse jo edhe Tirana Zyrtare ndaj kësaj deklarate, edhe pse më duhet të shtoj që ndërkohë që bëra një shikim të shpejt medjave si vizive dhe atyre në internet, kjo thotë që Belet nuk ka marrë vëmendjen e duhur, pra siç do ndodhte dje partia apo kohë më parë që do ishte kryethëna për krye artikull. Pra titulli një artikull. Ndërko, Edmond, beson se u trajtua si një betejë diplomatike çështja Beleri në raport me dy kryeministrave Rama dhe Mitsotakis, kujtojmë që Rama mbajti takimin e famshëm me emigrantët, nga ana tjetër Mitsotakis ka qenë goxha aktiv vazhdimisht në Imar deri tek po themi kandidimi surprizë që ndoshta edhe Fredi Beleri nuk do ta kishte menduar se do të ishte një ditë pjesë e Parlamentit Evropian. Në këtë sens a pati një angazhim të fuqishëm të Athinës Zyrtare për të bërë të mundur këtë zgjedhje të tillë në institucionin më të lartë ligjvënës të Bashkimit Evropian? Faktet nuk pohojnë të kundërtën. Pra, duhet qartë, Athina Zyrtare është e festuar, ma dje një deklaratë është bërë nga, si që tash më herët, dy figurat të larta, të Demokratisë Së Re, ish ministra, apo që kam bërë të larta, deklaroj që Athina Zyrtare dhe vetëm që ka përdorë çdo formë, metodë dhe mënyrë për të mbrojtur dhe për të patur çështën Beleri në plan të parë dhe do vazhdoj të ketë të njëjtën linjë. Pra, këto janë shprehje deklarata nga këta figurat të njohura, të cilat tregojnë qartë çështën e rastit Beleri ka qenë në fund, siç edhe bash në të kaluar ne kemi thënë gjojë në fund herë, thonë ndoshta ishte i pari që tha se zoti Beleri edhe nëse më zgjedh bashkinë e Imarit, pa qenë plejohet për aty, është sigurt do të drejtohet për në Strasbourg, sepse jemi në Ballkan dhe fatkeqësisht Ballkani ende nuk voton figurat, por voton fakisht në formën e atyre që u shërbehet nga mediat, pra kush më shumë promovim dhe rasti Beleris, një rast specifik i cili mori vëmendje dhe normalisht dhe mbështetjen dhe nga gjitha strukturat e Demokracisë Së Re dhe u zgjod kandidat me shumicë votash, pra është sot një eurodeputat. Edmond, ndërkohë me zgjedhjen e tij dhe lejimin për të betuar, beson se mund të vijë një periudhë më e mirë në spektrin diplomatik mes Shqipërisë dhe Greqisë? Kujtojmë që çështjet janë të shumta që duhen diskutuar dhe Shqipëria nuk do të preferonte një qasje kundështuese të Greqisë në përpjekjet e saj për të integruar në Bashkimin Evropian. Ne kemi parë Greqinë që tjetë goxha agresive në rastet kur ka patur interes, për shumë mund kujtojmë këtu Maqedoninë e Veriut, që u detyrua të ndryshonte dhe emrin dhe përsëri nuk hapi dot negociatat e antarësimit me Bashkimin Evropian. Në këtë sens, duhet gjejmë palët gjuhën e përbashkët në funksion të fqinjësisë së mirë dhe partneritetit strategjik? Gjoj, rasti Beleri nuk ka asnjë lidhje edhe nuk ka spacim me Maqedoninë e Veriut, dy gjëra të kundërta. Ndërkohë që Maqedoninë e Veriut është çështje esenciale, eksistenciale e atij etniteti apo asaj të popullësie e cila përbëhet nga shumë ndër të tjera, pra që vetë quheshin, pra vetë quhej Maqedon, të cilët pa të bërë një betejë te kata më herët, edhe vetë Greqia në disa raste sipas dokumentave fatinjore së Maqisë Maqedoni, më pas politikisht ndryshua, pra ishte diçka komplet ndryshe dhe diçka jo e barabart me rastin Beleri. Rasti Beleri është një individ, është një fenomen i cili unë nuk mund gjykoj nëse